Në rast se ka një rreth në Shqipëri që mund të thuhet pa e tepruar as pak se është braktisur përfundimisht nga kjo qeveri dhe për një kohë gjatë dhe në mënyrë sistematike është rreth i Kolonjës. Është e papranueshme për ne që dhe për një vulë të thjeshtë banorët e Kolonjës të marrë rrugën e të shkojnë në Korçë dhe ne dimë shumë mirë se sa kushton kjo për secilin prej jush. Është e papranueshme. Për ne shërbimet duhet të jenë pranë banorëve, duhet të jenë pranë qytetarëve. Është detyrë e shtetit që këto shërbime t'u bëjë më të lehta dhe më pak të kushtueshme qytetarëve. Ka një forcë madhore që është më fortë se kushdo prej të gjithë politikanëve së bashku, që është koha. Edhe koha tani kërkon një tjetër dinamik, një tjetër vizion, një tjetër ritëm. Ne jemi në këtë aleancë të Shqipërisë Europiane sepse besojmë se është koha për një drejtim të ri për vendin. Është koha që të ecim më shpejt duke votuar për LSI-n. Ju votoni që në radh parë të rikthehet vëmendja e shtetit dhe qeverisë në Kolonjë. Dhe ne do të angazhohemi në drejtim të punësimit për të hapur vende të reja, sidomos për gratë që kanë mundësi edhe të bëjnë jetë më aktive, edhe të kontribuojnë për mirëqenien e familjeve tyre dhe për mirëedukimin e fëmijëve tyre. Ne besojmë tek vullneti i qytetarëve shqiptar për të thënë një po të fortë për rotacionin, për ndryshimin në 23 qershor. LSI do të ketë një përfaqësim shumë të rëndësishëm në parlamentin e ardhshëm, do të ketë një përfaqësim shumë të rëndësishëm edhe në qeverisjen e ardhshme, por edhe në atë rajonale dhe ne do të kujdesemi për ju, për problemet tuaja, për shqetësimet tuaja me atë dashuri që ju po na prisni sot këtu.